Socialistët kanë renditur argumentat e para kundër propozimit të ri të Partisë Demokratike për konstituimin e katër institucioneve kushtetuese në kuadër të reformës në drejtësi. Erjon Braçi në parlament tha se Partia Demokratike me këtë propozim po kërkon të përjashtojë nga vettingu ndërkombëtarët. Deklaratat e socialistit Braçi erdhën si reagim ndaj thirrjes së ish-kryeministrit Berisha për ta pranuar propozimin si zgjidhje për një reformë konsensuale. Ftoj edhe një herë të arsytoni edhe propozimin e fundit të Partisë Demokratike. Një propozim që absolutisht garanton shkallën më të lartë të ati trupi që do bëj vetingun, të pavarësisht ati trupi që do bëj vetingun. Ky është problemi që po e mban peng reformën, na ndan ne nga ju dhe ju ndan ju nga shqiptarët. Propozimi i djeshëm i Lulzim Bashës është një mashtrim i madh. Nuk ka asgjë të re. E vetë një ere në propozime e Lulzim Bashës është fakti që Lulzim Basha, nuk po them Partia Demokratike, po Lulzim Basha kërkon të përzërë nga procesi i vetingut të gjithë ndërkombëtarët. Ta haroj Lulzim Basha dhe Sali Berisha. Deklaratat e Braçës u cilësuan spekulim nga Partia Demokratike. Oerd Bylykbashi sqaroi propozimin opozitës, ndërsa tha se nuk përfshin partitë politike në proces dhe mbron antarët e vetingut nga etiketimet politike. Vota sekrete garanton diçka që është selbësore. Pamundësinë e plot për të etiketuar politikisht asnjë prej 12 kandidaturave që do dalin për komisionet e vetimit. Bylykbashi në reagimin ndaj Erjon Braçës në parlament, një përgjigje indirekte kishte edhe për letrën e ambasadorit Donald Lu, ku theksonte se vendet e rezervuara nuk janë rekomandimi Venecias. Partia Demokratike ka lëvizur nga propozimi i bërë nga Obdat dhe Uralius dhe i pranuar për nesër në shkurt, i mishëruar dhe në draftin që paraqiti Partia Demokratike në muajin maj, i vendeve të rezervuara, një propozim qartazi i ndërkombëtarëve, sipas tyre në përputhje të plot me Komisionin e Venecias. Në debat u përfshi dhe antari i majt në Komisionin e Reformës në Drejtësi Paneli Majko, i cili kishte një këshill për opozitën. Në ditë të vështira, kur këtu duhet vinin tanke dhe helikopter, ne i kthejmë syt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kur vjen puna se dikush mund na kërcëllasi dhëmbët, flas fuqinë e lindje, ne i kthejmë syt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës na kërkojnë ne të hedhim disa hapa për të mirën tonë në drejtimin që ata mendojnë se është më e mira për publikun, për shoqërinë shqiptare dhe për shtetin shqiptar, këtu fillojnë historitë pastaj me sovranitet, me mosndryrjen punë të brendshme.